Zoti Shapo, ka akoma masa në fushi në Britaninë e Madhe? Jo, jo, masat janë hequr dhe unë drejtoja kontakt tracing, i cili unë mbyll në fund të shkurtit. Në fund të marsit masat janë ezauruar të gjitha, por jam i mendimit dhe nga një njoftim i fundit që bëra në Francë, në Paris, para jam e lërë si një javë e ca, ata ruajnë akoma maskat në udhëtime, në transport, në transportin publik dhe në të gjitha llojet të transportit, dhe e pash me vend këtë maskë. Tani, ashtu si që u përmend nga kolegët aty, duhet të marrin përballë disa elemente. Një është vaksinimi i cili ka ecur, kemi imunitetin natyral të të gjithë atyre që e kanë kaluar infeksionin, i cili nuk është pak, është mbi 50%, s'ka nevojë për studime më tashmë, por është vënë re që seria e varianteve BA1, BA2, të cilët u kombinuan dhe së bashku, krijuan rekombinantin XE, këto janë ato që do të shikojmë më tutje me sa duket, fytyrat e reja. Këto fytyrat e reja ndikojnë tek grupet të caktuara popullatës, të cilat janë më vulnerabël se të tjerat, dhe tek ata na duhet të ecim dhe me dozën e dytë të vaksinës, flas për atje jo këtu, dhe me sistemin booster, domethënë me dozën e tretë. Mos harojmë një gjë, ishte duke diskutuar hepatitin. Ajo që vihet të re është, sepse nuk pata mundësi të them më, se fundi u mbyll me kolegët. Nëse ke diçka për të shtuar patjetër. Kam një diçka interesante. Dhe interesantja këtu është që një pjesë e mirë e emblematikës virale e grupimeve që ne i njohim, edhe adenoviruseve, kanë qenë të shtypur këto dy vjet, sidomos vitin e fundit, nga një sër virusesh covidiane të forta, si Delta, Omikron e tjerë. Tashmë që këto po bien, pra është bishti i tyre, këto viruset të reja, përfshirë adenoviruset, po duket se po gjallojnë, po marrin dhe fytyra të reja, dhe me këto do kemi të bëjmë me sa duket në të ardhmen gjatë verës dhe dimrit që vjen. Pra duhet të mbajmë sy të hapur dhe të monitorojmë situatën e cila mos na dali për duash. Pra, vaksinimi do vazhduar me të gjitha mënyrat e mundshme, pa forcim, dhe maskat atëherë kur duhen, në grup moshat e duhura duhet të vazhdojnë të mbahen dhe për këtë dimër. Këtë na tregojnë ato vende të cilat i kanë pas këto masa dhe para pandemisë me shumë sukses dhe kanë arritur të mbajnë në kontroll gjithë situatën dhe gjatë periudhave të pandemisë. Është qartë. Është gjithçka do mbajtur në ndikëqyrje. E kuptoj. Unë ju falenderoj. E kuptoj.